Duket i ka shpëtuar mental. I ka shpëtuar dhe reporterve që me djenin time Kurti ka ndetur në Tiran, pra ka fjetur në Tiran, është takuar me një shiltar të Macronit, ose me ekipin e Macronit, dhe ka ikur të nesërmen. Fakti që ky takim nuk ka ikur sot. Pa, ky takim nuk është bërë publik, as në Kosovë, dhe as nga francezët, tregon që ai ka qenë një takim serioz. Natyrisht Kurti nuk e ka bërë edhe për shkak se ta zëm Scholz i e takoi, e theu pak atë embargon që ndaj udhëzve të Kosovës nuk do kishte takime të nivelit lart. Kurti Macroni, ndërkohë që shkoi në për kompani me dyert mbyllur, ishte shumë në kuadrat një multilaterale, po por ama Macroni pra e ka takuar vetëm nëpërmjet kryetarit, në kohën që merrem me bizneset, Shqipëri mund të kishte zgjedhur kontën. Kjo është arsye pse Kosova nuk e tha. Dhe çështjen e vizave, nëse ju kujtohet, në takimin e Berlinit në 2017-ën, Macron e ka përdorur po invers, kur i tha hiqe taksën që unë t'jap vizat brenda muaj. Pra, Franca e ka fuqin edhe për të liberalizuar, edhe për të mos liberalizuar.